Për këtë e mbashkë miqë të dashur, faleminderit që po vazhdoni të qëndroni me hashtag Gjesin. Ndërsa tani në pjesën e tretë të emisionit dhe kemi një histori frymëzuese, një histori suksesi, të një djaloshe të ri në atë moshë që kishte shkuar si 19 vjeçar në Gjermani, ka emigruar dhe e morë, pasi që i ka mungu Kosova, e morë Kosovën me vete, me biznesin e ti, që tash e sa vite e ka hapër. A i është Arben Cakolli, i themi mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Arben. Mirëmëngjesi. Qysh je, mirë se erdhe, Kosovë më pare. Faleminderit shumë. Qysh po ndihesh? Shumë mirë. Kosovë. Vjen shpesh? Shpesh, po, po. Okej. Atëherë unë vetë prezantova që si 19 vjeçar veç e ke lënë Kosovën për një jetë më të mirë. Mundesh më na tregu pse e lë Kosovën, çka të mungoi këtu? Po saktë është, si më thon, të në drejtën nuk e lash Kosovën, atëherë me një mendje që do të kthehena për një kohë gjatë. Kam mendu maksimum një vjetë e gjysë, 2-3, situata ishte e rëndë për të qithë për këtë Kosovarë në të kohë. Për cilin ve bëhet fjallë? Para luftës, a? Po, po, në vitin 93. 92-93, ka një për loj situata shumë e rëndë. Në rinë njërë pak e kemi pasë edhe fështiri jetën këto. Po, keni qenë studenti arkitekturës në atë kohë. Në atë regarë në cilë në Universitetin e Prishtinës? Po, po, po. Atëheri kishim, si me thonë, fakultetet i kishim private, shpia private, në Dragodan kanë qenë. Jeta ka qenë shumë e mirë, po situata ka qenë e tjilë që ne jemi, si me thonë, për mënyra dhe për ndjekon. Se nuk e kom lonë Kosovën se s'ka pëlqyri, më kom shumë e du Kosovën normal. Po situata ishte e tjilë sa që dëfsht me ikë një përmënyre. Keni lindë në Prishtinë, fakta, po? Po, sakt, po. Me priardje jeni... Me priardje jemi të prej komunës Kamenicës, babën e kam fshat Krilevqë. Po. Okej, po je lindë dhe je rritë në Prishtinë. Po. Edhe sot, kur vjen, vjen në Prishtinë? Po, po, breg djeli, po. Okej, kujtona pak ditën kër je njësë për mërgjem në detaje, kështë qyshkove, qëka ndodhe, a u përshëndete me familjarëta? Ta shë se me thonë, babi ka qenë ka përnu policit Kosovës. Edhe kanë sindikatën e pavarët, sindikatën e policis të Republikës të Kosovës të tërë, atëherë, që nuk njëhe. Mandej, kishtë edhe i probleme, sa që edhe i duhe ti këte. I përndi e kërë ishte mandej. Mësë pari mërëna dy ditëve vendosi që të më largaj mu, e mandej i këvaj. E unë kisha vetëm rrugtimin të më të shpejtë dhe ishte pak e rronde, fështirështë, ilegalisht të fejtikja. Mandej të shodha Gjermanin, vetëm se njëkja qikën në agjes atje, edhe kisha një mështetje ku një drejtim. Shkove në Gjermani? Po, sakte. Filova atje njëjtë, punoj edhe këto, si student të djali halës me një kafe, ka pas, loja, gota. E ke kalu ku fit ilegalisht, apo je shku me vit? Po, ilegalisht. Se unë bëllën ku fit për bashkim... Ka qenë fështir, qëpa rrugë e kërra? Rrugëtemi i rëndë, isha i rion, nësë isha mësu me dalë, kështu, isha vetëm. Dhe fati që dhja gjuën anglesa dhe disi... Gjindë është a mirë, po, e fillova shpejt punoj atje, edhe në kanë pritë mirë Gjermani, të të me, jem shumë falë në dërru, se në kanë shtremu. Cila ka qenë puna apo atë që e ke bukët ju shku në Gjermani? Laja Gota. A po? Pjata, ishte një restoran italian, edhe në kanë marë, si me thonë, kom kalu mirë, po, kemi punu shumë, s'kom gjithë të herë punë ka pasur, në nëndë shpa. Qështë të ka dukë Gjermania kështë për jetë parë kërë shku? Diçka e huj. Se ndështë api një vendi shumë të vogël, që shë jemi na me shku në një vend gjigant që shë është Gjermania, ka qenë gjithë ka me ndryshe për bësaj. Së më kalon për shtypje më ndryshimi, si më thonë ve një vogël i madhë, i më ka një lidhë për Kosovën, i më ka një lidhën për Prishtinë. Ka në mungu familjar, për bësaj që ndështë ama se veç ke shku ilegalisht, nuk ke mujnë ndështë shumë vite me ardhë në Kosovë? 5 vite. 5 vite nuk ke mujnë marë në Kosovë? Po, 5. Ke majt kontakt me familjarë? Për në nështat normal, po, po, po. Tërë ishte, nëna ka qenë, shme thonë ishte vetë me vlonë i vogël, 13 vjeti ka pasë. Motra ishte në studime aje, aje kreju studime këtu nejtë, duke pak me ndihmu familjen. Më ndihë dhe bovë ishte strehu në Macedoni për një kohë. Më ndihë, po,
Po mirë shumë, vetëm i kënaqur me ato se keni pas sfidë e rëndë për krejt. Ju ke ndihmuar familjarëve, se dim që krejt largimi ju ndihmon familjarëve. Kur ka qenë ndoshta ajo hera jote e parë që ke mujtë mi ndihmu familjes me i dërgu pare? Hera e parë kom si kom shku, se dhef me hjel pak si bërgjë për rrugtim. Në me thonë, mes tre jove kom arritë me lëmë borgjën, kom dikon 1000 marka. Edhe me ndihë gjdo muj, kemi pas një falidhe, ka qenë një në kalëcruë, një shqiptarë, dhe i bëjke transfere se ishë problem, s'kishim qasë, s'kishim mundësi, qëshmi që t'ollat, a i bëjke këtu një farë transferi. Po gjdo muj që ishim ka pak, po pa. Ok, Erben, na falë edhe për jetën, qysh shkoj jeta dhe qysh erdhe dhe ideja për me hap një biznes të tjilë, që ke tashë sa vite, prej 2017, nësë s'ka bëja po? Mund është më nga të regu mas pare me njës prej rukëtimit, prej punës e qështë e dhe dirit e kideja? Eshë, se në temë pak i ditë, ku konë pak e pështirë. Kemi punu në fillim, s'keshme dhe drejtë studimin në Gjermani, se ishim si refugjatë. Më ndej, me nëshim se edhe dhe të kryet shpejtë. Po dikur pas të zëshate, nuk ishte bashkë shpejt. Ne paka shumë edhe të fëke me integru, paka shumë edhe me fillu, me jetu, me punu. Fillova me rrujt, me kursy, e kisha qef me studiu tani atje. S'kishim drejt bafëk, si thonë këtu për bursa studentve. Ok. Fillova të kursaj. Ditë 97, arrita, një shumë ashtë që mujshë pak me paramendua dhe vendosën kalëcrua, tje fillova, u regjistrova fakultetin e ndërtimtarisë lartë. Dhe isha ta studiajnë si ingjenjar e ndërtimtarisë. Oke, prapë dishka lidhje me arkitekturë. Gjuhën veç e patentësua. E kom dasat profesion shumë, po. E kom dasat profesion shumë. Po tash, 98 vo lupta u bo dhe mo e fështirë për në Kosovë dhe kishim familjen paka shumë dhe të shpërndonë dhe boba ishte ikon nona me fëmi vlota një rritë dhe të është pak ma investimet të është pëndër prej për një kutë shkurt dhe ishte të bëzë gjimi fillova prapë punaj në gastronomi punaj si menager me një kafe italiane u konë dhe a me dhe fillit me punu asë në jetë akto kur jërë në luft në konë, edhe në mas luftë, më ndaj, ne këshim bo shpijat. Dhe shkëm e investu paka shumë edhe ta një familje, me rifilu pra pjetën. Dhe konë një farë, vjenje shumë e mirë. Familjarët e tu kanë qëndru në Kosovë? Sa ka qenë lufta, apo kanë doa jashtë Kosovë? Ju kanë qenë në Kosovë, më ndaj kanë përndjekë. Ta një nona ka, si me tonë, ju në shpërndo. Vi kanë largu për i Prishtinës, ato një konë të mërshme. A ke upë kontakte me ndo një familjarë në këtë periud në luftën e fundit Kosovë? Me vlerë me motrën, disi si nona me gjyshën një ndohë në Shqipëri, vlerë motrën kanë qenë Macedoni, me këta kisha kontakt, me nona me gjyshën, dikun 4 javë s'kena post kontakt. E ati bërni shumë marakt, me divështë për me utu me... Nuk keni mujtë me ditë sa ku janë atë shka janë të bërë? Jo, kërë e dishova zonin e nona stani, mas 4 javë, jemi mirë, jemi në Shqipëri, kemi kalu tash, mirë, të rëgjësim parë letësimi, një parë... Kuri takove më ndej pas luftës për e parë? Ha, me njerë, me njerë. Me njerë? Kom mërë të thuj shpesh, po, me njerë, po. Kom mërë, këtë se, thuj se, duke me reagu pak ma herët, se kishë njerë me rakë. Po, pas 5 vitës që ndrem në Gjermani, që te nuk e mujtë me u thuj për 5 vjetë, qësh ka qenë... Uthimi i parë kërë e rëdhe në Kosovë, qëka që të do këma ndryshe? Emocionet pa përshkryshme, e si me thonë... Të kishë mungu vendi? Shumë, familja, vendi, kërë këmë po vlani, kështë ka që vogë. Ka që një vogëllë edhe është rritë? Po 18 vjetë, po me imam se orë. Se pa përshkryshme. Oke, Erben, pas taj, tu punu, shumë puna... Fakultetit nuk e vazhdova ma? Jo, atër fillova prapë me punu, kur për ndërprejme, ndër disi, kur s'kam arritë mundësi prapë nuk ishë. Kisha dhe vetë familja atje. A të kam e të pikë, kështë që s'ke mujtë me përfundu fakultetin? Normal. Se pas ke doshtë dhe shumë profesionin e arkitekturës dhe ndërtimtarisë. Po,
akum kapër që e kum dasht pasime ta. Na e kemi një shprej e këtë në Kosovë që thujem për fakultat kur nuk është vonë. Jo, po, po. Kështu po, që. E besaj shumë. A, mund dësh ose në Gjermani, ose edhe këtu kemi shumë dek që e në hobë me arkitekturë, që edhe këtu më nëshë marë me studiu. Si bjetë. Po, më ndej fillova të punoj edhe shumë kumë për në gastronomi, dhe më thonë, edhe vitin 2017 lindi ideja, si më thonë, si shpejt. A ka qenë ideja jotja? Qysh lindi ideja? Ideja jotja apo ta propozoi dikush? Po tash, si më thonë, ne shkëshim, bleshim, gjona ushqimore, vetëm disa shqiptore që ishin pak orientale, turqëve, kishin do produkte. Qka bleshit zakonisht? Po që shqim thruna, që gjeshim do një sujuk. Ka qenë kështu, si me receptur të Kosovës. Po, turshi, vetëm një loj, po besoj. Po, dhe turshi që ishim se gjithë turshi turke pak më ndryshe se këto kosovare. A, okej. Okay. Po, edhe... Po, i shojim edhe po, pamjet ku është po, Kosova market në Gjermani, në Freiburg, a? Po, kemi një në Freiburg, edhe një në Rheinfelden. A, dy markete po, janë. Po, okej. Okay. Janë punëtor të gjithë shqiptarë që punojnë këto? Po. Apo? Po, ok. Po. I keni marrë ju në punë, po mëne, ju vetë keni pas qef shqiptar, apo keni si pas ten... edhe CV ofertë apo shumë gatujt, apo vetë keni zgjidhë kriteri me qenë shqiptar krejtë punëtor? Si me thëmë pak, me u përshtatë edhe konceptit. Ok. Po. Qka edhe... mundën me gjithë krejtë mërgjimtar që jetoj në Gjermani, në Kosova market, qka ka? Për Kosova market, produkteve. Gjitha produkte që në mungojshin neve atje, që së më përnizojshim, së më shënë të gjejshim, letë. Dhe më thonë, gjejshim shumë pak. Dhe më ndë, linë, si me thonë tash, krejt ato, që ka në mungojshin atër, tash i kem krejt. Turshit e Kosovës janë, ta pjemi mësu me to, dhe recepturat Kosovës janë, më të mirë, dhe i dojnë shumë diaspora, si do mas. Më ndë, që ka shumë e qudetshme, se tash po flitet, dhe, vitamina C, ose vitamina K, po speci, djekë, sëmborka, vitamin C më të madhen. Po? Të shkëm, preferojnë edhe të hujtë. Preferojnë edhe të hujtë? Se dimri së përgjenë, të më thonë e përgjenë, pash është një doktar, e mësu e blenë, ka një tegl speca, është dojo. A po? Po sëmborka të pëjdojnë e shumë tjetë. Qka preferojnë tjetër të hujtë, Gjerman, për shamë, vinë me blenë, su gjokë, mish? E si me thonë, ta Gjerman kanë fillu vitet e fundi, sidomas, se pre të kryo shëshri, se pre rrasu i temshëm, në thjesht, shëshri të mi kanë pas shef në ardhë Kosovë. Kanë me ka pëlqy shumë, ushqimi, kjo. Edhe një se i kem traditat mere, këto maje, këto bërë, këto qitë. Edhe fillun, gjithë me thonë, pe pëlqenë gjitho produkte. Sidomas këto spesat e krushës, me kasë. Ose me këto me ajkë, spesat me ajkë. A, spesat më ajki kemi specialitet. Po, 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 ma të mirë. Si do mësë për më nxasë me një qaj rusë, që a shkojnë. A ju ke të regu, të regaj e Gjermanë që me qaj rusë. E ti në qojnë për polqerit ka një. A ka dhe qaj rusë? Ka, po, po, a pa qaj. A, po, për dyshë për ishojmë edhe produktet e mbushra gjitha raftet me produktet e Kosovës. Mishe nuk kim përtohet nga Kosova. Nuk ka drejtim eksporti. Kosova për mishë dhe produkte qumështë që janë... Produkte dhe qumështë dhe mishët nuk ka drejt. Ku e marrë një mishë në... Si me thonë, ka shqiptar shumë, Kosovar, që kanë depërtu atje, kanë qelë edhe fabrika, kanë qelë mishtore, bashkëpunojmë shumë mirë me zvite, në fornizojnë me produktet se sujukun, mishin e teron, përshutën, këtë me recepturat Kosovës. Aha, okej. Po pëndalimi pak edhe të emri. Qysh ka qenë ndështë ta reagime dhe komentet e mërgjimtarëve kërë kam po emri në Kosova market? Ndryshme, emocionet ndryshme. E përqenjë, si do mos fëmi të vegjër, vishin... Tu që dita. Qeshin e kishin të mave, kishin emocione, e do ke vetë asy me konë Kosovë.
I pashin produktet keq, tash si me thon, vin shpesh, krejt diaspora vin shpesh Kosovë, e dojnë fëmija, e dojnë shumë Kosovë, kur vin aty, oj, vetëm pësohën, emocione kanë. Pa ka shumë, po duket një me si me qenë Kosovë, po dyqani mrena, po duket si me qenë Kosovë. Kështë që shumë mirë për krejt ata që përmallon për Kosovën, kur vin të kjo edhe ndihën, do shta si me qenë Kosovë. Po. Ok, Arbet, janë shtu klientët? Vit pas vite, ke pas klientët dhe më shumë, që shka qenë fillimin, do shta prej kure, ke hapë 2017? Fillim ka qenë paka dhe spit. Edhe kemi fillu me një të vogël, edhe heqë, se me thonë investim, që edhe, po vetëm si qefë kërë me malë. Këshira o kërë, mëna me pas një produkt tonë. Kjo funksionoj shumë mirë se diaspora për qasje më ndenjë produkte ta mam që që dojke. Dhe që ka funksionoj shumë mirë më ndenjë që se kumprit, që filloj edhe drejt eksportit, dhe më dhenë që këshim e mërë në drejtën që t'importojmë vend. Dhe tash po kanë qasje edhe prodhës vendor këto, për vlerësojnë shumë një punë, që nuk është shumë e madhe, po dishë që efektin e ka të mirë. Dhe po kanë qasje edhe produktet e veta me prezentu, dhe më thonë, po kanë edhe kontakt edhe për eksport. Dhe më thonë, mësia është lidhë shumë mirë, dhe kemë bashkëpunim te i për të mirë me prodhës vendorë këto. Dhe janë profesionista, punën e bojnë shumë mirë, janë rrugë të mirë, janë rrugë suksesit. Për ndryshe, e dim që në vendet e huaja, në Gjermani edhe ku do tjetër, marketet, supermarketet, nuk është që punojnë si kur tek ne, ndoshta deri vonë, na i kemi deri në orën 11, po kemi edhe 24 orë që punojnë. Në Gjermani janë kështu, mbyllen ma herët, apo që shekeni ju orarin në marketin e ju? Në Gjermani, për para ka qenë diri në 18:30 maksimum, ta që kanë zgjatë diri në ora 22, diri në ora 10 më rronë. Po, mund me zgjithë vetë. Mund është me zgjithë vetë, okej. Ju keni zgjithë që të punën e diri në sa ora? Ne kemi zgjithë diri në ora 19:30, për shkak edhe me të punëtorëve, stafit, po. A ndikon t'i shka në të atëm, kur zgjith vetë për shambull orarin? Jo shumë, jo shumë. Okej. Keni pas kërkisa për shambull që po e më shajnë në shumë herë, dhëse? Dhe mos vere, se njërës përpunojmë, ta një kërë është koha e mirë, në dërtim të arritë që përpunojmë. Se dhe mos që janë shqiptarë, mas shumë t'i në dërtim të arritë. Po, edhe janë shumë sukses shumë. Vere, ne e lëmë të një dhe në tëtë, mundohme. A, okej. Fillimi kemi pas dherin 6:30, për i kërkesa vëtjene e zgjatëm për një orë, e verës ka njërë për zgjatëm dhe në tëtë. Si du më sprendë në shtunën, vërim qëta herë dhe në tëtë. A ka ndë një produkt, për shambull, që nuk e ke pas ma herët në marketin e juj, po që t'ka ra ndërmend, është ta kur ka një klient shqiptar, një mërgjimtar, ka thonë pëse bre nuk e kene qëta, dhe më dhe që t'ka ra ndërmend, në thonë nuk e kome marë. Shumë, shumë. Cilat produkte i ka lypë mas shumëte? Po më varët, është mitë, lypin ambelsira, keksaria, e dojnë produktet liret, ose ka keksaria ta është shumë ndryshme, një thotë për më pëllqenë kjo e tjetra, kamel, që është një mitrovisë për mduket. Këmë dërmen, shto produkt, kërkojnë me ndek kontaktin këto, a ka mësi me bashkëpunu. Dhe funksionon shumë mirë, ajo, po. Okej. Ka edhe shqiptar që kanë arë nga Kosova, për shumë për vizit të familjarë në Gjermani, dhe kur kanë hy në marketin e juj, qëfar komente ke pas, jetë akum me ta? Po, ka pas, iso që dhe gjitha vetëm këse prej kureshtjes, kanë por në Facebook, për mduka të asti, prej kureshtjes, ish kanë arë, jo ishtë dashtë në mardhë me po. Ta e mësafer për Kosovë, një klientë, ta kemi bli par djetë, apo kanë arë mësafer për Kosovë, vetëm dashtë në mardhë me po, bëshim foto, selfi. Po, bëshim mirë, ta i ma betë, lapë. Ju vjen interesant, realisht me po një market të tjilë me produkte vendore në një vend të madhë që është Gjermania. Êshtë gogja interesant. Po. Ok, Arbet, po ishojmë edhe fatët. Jeni ju në fatë, apo? Po, këtë më duket ka qenë vitin 2017, fillem. Në fillem, kure ke hapë? 18, po. Ke fillu vetë me punu? Në fillet e punës je kanë vetë? Po, në fillim kemi fillu me një djaltes, ka qenë e në Belgji, po.
e mandejt u tërhaq, po edhe një qika ogjës në kanë dimu shumë, aja jeton atje, ka punë tjetë, po punë... Që e përmendë, po, fillim, po, që e ke pasur qikën ogjës. Edhe në kanë dimu shumë, edhe ka pos punën normale, të nga besim punëjke si në ndihmojke. Kër kishim me shku me marmallë, diska, të rrisha dhe vetë, du fke me lëviz, me gjitë, kontakte, snifqa shumë, o du fke në e televizu, po shumë shpetë, ndodhë, e në kanë ndihmojke dhe e shumë, po. Ta dënë kështu me ushime, din me pregadit? Po, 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 jem prej gastronomi. Po, po, besoj që veç jem su. A i kem su edhe këtu italiane, mas e ke punu edhe në restorant italian? Po, po, shumë, po. Qëfar ushime kem su, diçka që mund është vëna të regune e recet që ty të pëlqen? Qëka e preferoj, orë më pëlqen, është një receptor, pasta. Pasta, po, e din që italianët janë të flakë mas pastave, kështu që i kanë specialitet. Pasta me? Me fruta detin pëlqen mas shumë. Okej, e të tradicionale të ne, qëka e bën ushimin tradicional, e përgadit? Po, po, po. Okej, qëka të pëlqen me përgadit edhe me hongër? Qëka më pëlqen me përgadit, me hongër, gjithmonë përgadisim edhe sidomos në punë, me kanimitën, që punën që shumë e mirë. Po më starojmë me me përmendo dhe stofin, e marketet, edhe me i përshëndet, që i dara që mëra për cilin, po edhe me i përmend. Kanimitja, qëka punën? Kanimitja punën për i fillimit gati. Edhe të kom si me thonë, tani jem si gosi partner gati. Jemi të lidhën mirë, kuptohemi shumë e zveti, edhe kemi një farë loj pune që qëto sen e vendusim bashkë, qëto sen e diskutojmë. Po, kam premtu që këmi a bo një krelon të kolomajtë, e këtu shumë, s'ko marrë i talë, se s'kemi një furë që shduhet, ta shë kemi. E qëka pregatit një pra kur jeni në punë këto tradicionale, qëka hani bashkë me kolegët? Ka njerë bojna, qëka preferojna shumë, e bojna fasule me mishteron. Okej. Po, me spesa të rëshi. Kjo është kanë kur është ftof, si do mësë timret. Timret, si do mësë, po. Po. Bojmë mandeje për... Pasull, pasull, Arber. Pasull, po. Mësë të fasulli, pasull. Po, pasull, bashkë. Shërë të kani. Tjetër, qëka pregatit dhe qaj ju pëlqenë? A pregatit një bruna, se din që jemi edhe fansat të brumave shumë, për shabon a kite, fli... Po, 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 nëse fli të qesëm se kemi edhe një bose, fatë që qesëm se... Me saqa. Me saqa, kretë, kemi. U, se përna i kërkojnë, se së me thonë, a keni saqa? U, saqa kena me pru. A keni të panë që pjek pite? U, kena mi pru. A keni saq me rrim? Po, kena mi pru. Kretë. Kretë, po. Dhe flia bojmë, po. Pitet, pitet që preferoj une, që dje dhe gonjët i pëlqen shumë me spanaq, ato i qëta jo se une pak pritoj. Jem pak ma të zëshme. Jo, jo, po pak ma shumë punë. Ma shumë punë, po. Këtu e qëka kemi në fata? Këtu e në tupona për me pjek. A, tupona për me, okej, me rrim, a? Me rrim jam, po. Okej. Këtu i keni që i shetni, apo? Po. Këto i ri eksportojmë, e importojmë atje direkt për i Kosovë, po. Aha. Po, po. Edhe soqa, ta që edhe... Krejt, po. Edhe krejt. Krejt. Qka të gjejmë Kosovë, kemë qefë me posat. A po, sta mirë. Ta shë përbëzaj që ke pas kërkesa edhe për tupanat, për pjekje, edhe për soqa, edhe për krejt. Po. Kuj, për shambull, kush ka ardhme me lyp një saq, kuj kam pjek, në bërt shpis, apo... Po, po, si të kohatje kemi mundësi shumë, jenë vend të saktume, ku me bërë grill, ku me... Qështo vend ku mund bësh grill, mund bësh edhe fli. Okej, kene dal ju vetë, për shambull, dikon jo në bërt shpis, po... Po, po, si me thonë, ne kemi një bëshë, kështë si me thonë, jenë vend të saktume, ku me mërë si bëshë, pak unë vjetë, ose pak, është fli me staff, me shëqëri, firëm të nëse kemë shëqëri edhe Gjerman në ndryshëm. E pëlqenë edhe ta, për pëlqenë flinë. E pëlqenë edhe ta, s'ka faj. Bojmë festa, që të mësë dileve, na e kemë kështë gjithmonë në byllën. Kër është kua mirë, qdo dile, bojmë grill, barbecue, si shme thonë, edhe qesim ka një flinë. Okej, Arben, falim dirë shumë, që ishë sot pjesë e ashtë e gjesit, edhe
na zbulove dhe të aje më shumë për historin frymëzuese të ndën, po besoj që edhe shumë kush që të she edhe të ka pa frymëzohet që ndoshta pse jo nëse është në Gjermani ose në një vend tjetër me hap diçka të tillë që e ka afër Kosovën. Po, kisha, i uroj sukses e krajve, është shumë e vlefshme, ja vlim. E na po të urojmë sukses e ty. Faleminderit shumë. Qëndrim të mirë në Kosovë, po besoj që kime najtë disa deta. Po. Okej, edhe pastaj shihemi edhe herave tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë.